Është një nga mbështetësit e saj kryesor. Tash e një kohë, vllai i saj e shoqëron në vendin e punës të cilin gjithmonë e ka ëndruar. Dhurata Kallapa, qëllim kryesor e kishte pasionin dhe përkushtimin ndaj punës. Ka qenë shkolla larmë, pej, rrugtimi, po na kanë ndihmu konviktja atje në shkollë dhe kemi pushu në 10 ditë. Dy javë kena nejt atje dhe tani kena orë shpi vikend, prap kemi ikë, po me vështërsi po ja kemi dalë, se kur kemi mendu që dishka presë mintarën për e asaj sakrifice, s'kemi hezistu. E vështirë ka qenë sepse nuk ka pas literaturë atëhere për si shlidzomi na me alfabetin brajlë, edhe ka qenë vështirë sepse është dashtë me shkrujt, pas taj me prap me lexu ato shka kemi shkrujt edhe po ja kemi dalë. Gjatë kësaj periudhe të vështirë në jetën e saj, për krajet të madhe gjeti edhe nga babaj. Gjatë periudës më së pari ka qenë baba që më ka insistu për më çumë në shkollë dhe ai ka qenë që më ka dhënë këtë dhuratë jetës. Por, për te i për krajes së madhe, për dhuratën nuk kanë munguar as paragjykimet gjatë periudhës së studimeve. Njerëzit e kanë pamë një sy tjetër, qysh e bën, qysh nuk ju ka duke pa besueshme. Po pastaj duke luftu me ato paragjykime, ja dhan faktin që mund na mja dal. Qysh, kam thonë, qysh po den, ku e den që kam probleme aty, kam probleme këto, qështo. Okay. Qështë kam po me unë djetë këto para gjukime? Po, këto më kanë shti, këto para gjukime mund, personalisht më kanë shti vesh ma tutje me vazhdu për me mujtë ato para gjukime të tjerve. Për mi bindën që edhe na ja dalmi që një dishka kur të fillojnë edhe e kena besushme që ja dalmi. Ato vazhduan edhe pas diplomimit, kur ajo filloi të punaj. Mas pare, kërku shku me kërku pun, një herë e kanë kohën para gjykimi, qysh me punu kja, mund me anë pun, me shku, me qysh vjerë mas pare në pun, po ja kom të regu mënyrën se qysh tek, vetëm i kom thonë të jam a mundësien që të punësaj edhe të punësohem, edhe tani unë e të regoj që a jam ajo që të regoj vetën apo jo, i përgjish në punës apo jo, asaj që e kërkaj. Edhe pasaj shkova në pun, fillu njerës, ua, kjo nuk është e verbër, qysh e punan, po me mundin të me ja dola. Por për te i të gjithave, nuk u dorzoa asnjëherë për të realizuar ëndrën e saj. Ata qka e kanë leta shfaqin, mos ta majnë mrena, sepse nuk vjen as kush që të hajdet puna, se hajdet regoj e vetën. Luftan maksimum edhe bindi njerë që gje e aftë, se nuk e ki të pamërit, e ki mendjen edhe shfaqa dituri që e ki, sepse ta ka thonë Zoti me shfaqa dhe me udhëheqë vetë vetën, udhëheqa dhe të regoje aftësit e tuja. Ndryshe, Kallapa ka edhe një thirrje për institucionet. Shpresoj më spari prej kryetarit tonë Gjilan që do të më përkran të ardhmen, që një vetë punësim e bëra une, po të mje për kraje, më spari kryetari jem, e pas sajt të tjeret, i qoj mesaj të tjereve, gjitha qytetve tjera, gjitha kryetarve që ti përkrahin edhe kolekte me, t'ju japin hapsiren që të tregojnë vetën, të punësomi vetë, mos të pritmi prej dikuj tjetër, mos të pritmi mas pari prej shtetit, pas taj pi tjereve, sepse edhe na mujna me punu. Dhurata ka hapur tashmë ordinancën e saj.